Patikat, a mi kanë lënë. Patikat. Menaxheri do të shkojë me gjithë. Sërë menaxheri. Menaxheri po. Çto të rfan shok. Ha di sa kom. Ai më kanë. Kom kërku më milion patikat. Po po më kanë. Es mi kanë sjell. Shapka kuçi. Shapka. Kë ka kom te? Soda ka pas më fut në lavatriçe, edhe më nisi. Patikat, mi kanë sjell hala. Soda, ku e në patikat e vajzës? Po përët një minutë. Patikat e vajzës. A të borba, që ku pas milion. Bëni provën mirë për sërëzër, se për të shtohë. A i kështi milion? Menagjerë. Po kesh mirë, po menagjerë të hëndë bugë e rrë. Këtë me këtë përët. Këtë me këtë përët. Ha? Po? E po, Soda. Më mi pas trumër e, më mi shtim milion? Po pejmë në gjesit këm pon. Turiste u lezarin. O, so, o, so, o, kishe. Nuk e përqe servis, o, orqon. Nisë ka. Ki që jam menagjeri, o. Nuk e di ku jam, nuk e di, o si ka pa fare. O, kishe. E menagjeri, kishe. Kishe. Që ka pa fare. Banje të lonë që aty kam mos, është një kut. Së mga të kam. O, durët jam të mëllim, nuk pëj kap do të asikën, ore. Si bëjmë pra, nuk e bëjmë. E, për nuk e kemi shumë. Tja, hatë në gjithë durët. I thash, më ka thonë njëri e dhe. A më është punë, shërbim nuk shkruun. Shërbim nuk shkruun. Qa? Nuk është për detyra, dhe të nuk shkruun shërbim. Cëla detyra? Për me lo arroba e këto. Nuk shkruun. Shkruun, mëra më kujdes për klientin, një lojën. Mos rri kota, vla. Meru me këtë, qa kërkesa shka kjo? Shumë bukur, pra po ku ta marrë veshun? Qa ka nevoj kjo? Dikush duhet më thoj. O vla, ke radio në vla, ke shumë mundësi me më thoj. Ajo ka zilin. Zilin nuk e ka për mu, e ka për ty. E ka për dhe në vetë, kujte. Sigurimi. Unë këmë kërku që më mje lo këtu. Mune ishe dhe me mua në ku mu. Merë në radio, se hajtim të ako personalisht, unë e këtu jam rreth e rozur. Amir. Qa të dusht i bëjmë në? Asoj, më mje lo. Po, edhe atë atje që po qeron ato hudrat e në atë qatë dusht i. Ne kena dhejtë një thamë. S'mi ka la. S'mi ka pastrëm. S'ka më përgjë. Jo me dorë, për mashinë. Ka lavanteri hoteli. Më vjen shumë keqë. Ka lavanteri hoteli. Jo, jo, nuk e restoran. Nuk e restoran, është hotel. Dhe prami ka thamë. Prami ka thamë, prami. S'ka më përgjë. A, në lëpsh në i santi me bu me s'mi ka lu provën, kosh në i porë. Në lëpsh të në i santi. Që e një maj modhi botës kusha një bashkë. Zonja turiste, mune personalisht jam nominime atë dhe ti mboj një nërë të malë. Pa. Që edhe të regon vetër. Se nuk poja... Po, bravo. Po, se ka më mund turiste dhe për ty, se ojë nominime dhe rëtë. Rëtë cikare. A bërë cikare të jëndë kësojtë. Klientë, ju rëtë cikare. Kujdes. Se pashë. Pashë ka përse. Ja, dëtë. A dojë, ma shkuat. Menager, qa të përta? Ti gjome, ti këm lojnë banja. Gjez, gjome. Në mindin e palete. Pa, e vatu. Qa kiva ti, ti e të më shtu. Po së më shënë sy, qa? Ullep sy, sy, sy. Qa do të pjesht në një qa? Ani, ani. Ne, na i lëng. Lëng? Zi. Sebe. Dula! Po është unë gërbëkaj. Kamarjer! Hajde me vrapë, kom thënë ku të fishkli unë me sekonda. Bravo! Kërë nëndike. Mjeshtë. Tonë me? Po. Ndë koktel? Qa dunë? Qa dunë? Koktel? Ndë koktel? Po. Do t'i hëndë bërë. Hajde. Qa i bjada jo? Opa. Tullim i cikru të shiste kam punë. Je pak dhënçni. Tu ishë një të përë, në të qëta. Je të planku. Kush planku? Ja, nuk më kanë ku farë. Më kanë kuar pistët e i gjenës, se nuk e ka kënë që farë ambijen të toaletit. Më së mbaj mëmë. Edhe të garderoba nuk e përqo pistët e kurosës. Të toaletit kush është? Unë jam zëtër. Ajë një lodhë. Aja lodhë e tize? Jo, zërë mërja. Ok. Ah, mu më të kanë. Do të rëshë një kësë, kemi që të bëjmë? A? Mu ka pitë rëmë, një mu ka pitë. Ah, klient, o klient. Ku ke lekte, më kanë? A, kështë me ty, jo, më ndërë. Jo, së bëjmë në ndërë. Me ty, jo. Këtë mineralë.
Ko ke lejtë më fare, ti ku shkon? Na dy lulat. Kapi më shumë mundësi të hapësirë që... Më thirin ti vjetë. Tamam, lojtë. E këthej edhe kujtë dhe, se e mësu më që tani. Papa thërtia, po më bisë të rango gjatë, dhe mafë për pjesën ambientit të toaletit. Dhe i gjenës në ushqime. Dhe ke parasysh? Kam. Pasaj përket ka më njësë të qenu? Pasaj përket më në gjerit gugja korrekt dhe i sinqer? Dhe korrekcija dhe shpetsia më pëlqen, po nuk është në korrekord. Nuk të? Nuk të fustë? Po, më fajnë.